Për analistin Edvin Kulluri, vizita në Tiranë e zyrtarit të lartë të Daesh Gabriel Escobar tregon që ndryshmërinë e marrëdhënieve mes SBA-s dhe Shqipërisë. Ndërsa për zgjedhje, politikanëve që Escobar takon dhe atyre që nuk takon gjatë vizitës në Tiranë, sipas Kullurit, flet shumë. Ka dhe pastaj ato incidentet e zakonshme ku aty ku nuk ka besim, Shtetet e Bashkuara nuk ndajnë marrëdhënie. Dhe ky është pastaj rasti i Zotit Berisha, pra duhet parë, por duhet parë në këtë kontekst. Se Zoti Meta me sa duhet është theluar dhe ka kuptuar që ka qenë në rrugën e gabuar në raportit me SBA-n. Zoti Meta ka thënë gjëra të papranueshme dhe të rënda, kur ka qenë president, ka qenë një periudhë e trazuar dhe personale mbas asaj e tij, në kuptimin e përjetimit politikës, por tani ka qenë i përmbajtur, po ta shikoni nuk ka asnjë sol, më shmangur në shtok apo në shtypi aludimeve që ka bërë vetë më parë, sepse ka kuptuar që këtu nuk ka asgjë personale, por është thjesht marrëdhënie politike. Lidhur me takimin e Escobar me Ali Bejajn nga radhët e opozitës, Kulluri tha se kryetari i komanduar i PD-s thjesht shihet si faktor jo kërcënues. Hynë në këto marrëdhënie, nuk mund t'i keq përdorësh për arsye elektorale. Së pari, dhe unë besoj që ajo që thot Ali Bejajn nuk është një mbështetje elektorale për Ali Bejajn, por e njohin si aktor jo kërcënues për marrëdhëniet me SBA-n. Është padyshim në mënyrë lineare një projekt i dështuar politik. Pra edhe sikur të kishin mbështetje, ky grupim nuk arrin dot të krijojë një projekt politik. Ende pa nisur zyrtarisht fushata për vendoret e 14 majt, Kulluri tha se humbja e opozitës është e sigurt. Ktu zgjedhjet kanë mbaruar, sepse opozita vazhdon sillet përdall, sillet në vend rreth të njëjtës retorik humse dhe majoranca vegjeton pushtet për shkak të kësaj opozite. Pastaj, ato marrin 5, ato marrin 3, ato marrin 7, 8, por rezultati dihet. Tani mos bëjmë teatr, më themi do ketë rotacion, do ketë fitore të opozitës.